Brazil, na thuaj pak më shumë që nga momenti i raportimit të policisë, çfarë ka pasur detaje të reja që kanë dalë në skenë në fakt për 29 vjeçarin, për 12 vjeçaren, për takimin e tyre? Po. Fakt ka qenë policia e shtetit ajo e cila fillimisht ka lajmëruar arrestimin e 29 vjeçarit me inicialet KT, banues në fshatin Vërdov të bashkisë së Pogradecit, në ndyshimet, edhe pse ato në fakt nuk janë më ndyshime për shkak se pothuajse të dyja palët e kanë pranuar për kryerje me marrëdhënie seksuale me të mitur. Ka qenë e ëma e të miturës e 12 vjeçares, ajo e cila ka bërë denoncimin në polici, vetëm në moment kur ajo, pra, duke qenë po e raportoj në të lojforme, sepse paka shumë ju e shpeguat gjithë një gjarjen, e ëma e 12 vjeçares ka qenë, ka të bashketuar për afro 3 vite, me të atin e 29 vjeçarit. Pra, afro 3 vite, ajo me vete ka marrë edhe vajzën, të cilën e kishte me ish bashkëshortin, pra, dhe kanë shkuar në fshatin Vërdova. Ato fillimisht kanë jetuar në bashkinë e Prenjasit, bëjnë me dije burime, ndërkohë që vetëm përpara 3 viteve kanë lëvizur drejt fshatit Vërdov të bashkisë Pogradecit. Aty kanë nisur gjithçka, midis minorenes 10 vjeçare asa kohe dhe 27 vjeçarit asa kohe, me inicialet KT, ka nisur një marrëdhënie dashurie midis tyre, e cila pranohet nga të dyja palët. Fillimisht në pranim të psikologes, minorenja ka mohuar kategorikisht gjithçka, se kishte një lidhje dashurie me 29 vjeçarin, por ndërkohë kanë qenë këmbgulja e psikologëve, por po ashtu edhe e policisë së shtetit, pra, pas denoncimit të SM-s, pasi normalisht kur ëma e bëri denoncimin. Kjo edhe kjo marrëdhënie ka filluar që nga mosha 10 vjeçare e vajzës. 10 vjeçare. 10 vjeçare, eksakt. Vetëm në momentin kur e ëma ka bërë denoncimin në polici, me njëherë me iniciativë për të përdorur fjalët korrekte, policia ka ndërmarrë edhe arrestimin e 29 vjeçarit. Në fakt e ëma i ka kërkuar vajzës saj minorene, nuk do të bëj denoncim, janë kanë qenë fjalët e saj, por hajde me mua largohemi nga kjo shtëpi. Këto kanë qenë fjalët e SM-s, të cilat janë mohuar kategorikisht nga vajza e saj minorene 12 vjeçare, e cila në prani të personit 29 vjeçar me inicialet këtë sot i arrestuar mbrapa ekurave, shprehur se unë e dua këtë djalë dhe nuk do të lëviz nga shtëpia. Në këtë lloj forme ëma është detyruar për të bërë një denoncim në polici, që në këtë lloj forme duke menduar se do të mund të merrte mbrapsht vajzën e saj për të shkuar në fshatin e saj të lindjes, në një prej fshatrave të largët të Mokrës. Unë nuk dua ta bëj të ditur për emrin e fshatit për të ruajtur kështu. Gjensil, për sa vitesh kishte zonja që jetonte me babajin e 29 vjeçarit? Prej 3 vitesh, prej vitit 2021, fillimit e vitit 2021, e deri në nëntor të vitit 2023, ose fillim dhjetorit të vitit 2023, kjo është periudha kur e ëma e 12 vjeçares ka bashkjetuar në fshatin Vërdov të bashkisë së Pogradecit me tatin e 29 vjeçarit. Burime bëjnë me dije se ata kanë jetuar bashk, po ashtu për policin të paktën kështu shprehet grupi jetimit, bëhet me dije se për shkak se ëma ka bërë denoncimin, kjo tregon se ëma ka pasur dieni. Ka pasur dieni të gjithë shkaje që prej momentit kur ka nisur e deri në këto momente, ndërkohë që ende nuk dihet në rast se do të procedohet dikush tjetër penalisht, pasi deri në këto momente policia me iniciativë ka arrestuar vetëm 29 vjeçarin, nuk dihet në fakt në rast se ligji pari shikon nga fillimi, në rast se ëma duhet të procedohet penalisht. Prej moshës 10 vjeçare, për para 2 vitesh, mendohet se ëma ka pasur dieni, por nuk ka reaguar, Flori. Ndërkohë që në këtë lloj forme, me sa duket edhe grupi jetimit, po përpishet që të kuptoj edhe në përmjet, ka sekuestruar në dienin time edhe telefonin e 12 vjeçares për të kuptuar më tepër, midis marrëdhënies, jo vetëm të 12 vjeçares dhe 29 vjeçarit, sepse tani më ajo është paka shumë çështje e vulosur, të dy prej tyre në konfidencialitet me psikologët dhe policinë kanë pranuar se kanë kryer marrëdhënie seksuale.